doja që regjia her pasherët ma vendoste në ekranin e mat, që t'ke mundësi ta përfshi në bised, e she besoj për e të partë të ndarë kështu, për të kuptuar peshën reale që kanë shqiptarët që jetojnë jashtë Shqipërisë, është gjysma tjetër e Shqipërisë, janë 46% total, dhe në shumicën e qarqeve, ata janë më shumë se sa votuesit që janë këtu. Mendojnë që do t'a shfrytëzojnë? Mendojnë që do t'kemi një vot masive? Çfarë do t'i motivojë ata t'a shfrytëzojnë këtë të drejtë? Në fakt, ne si diaspor, dhe unë po flasë paktën të jo vetëm në plan individual, por edhe si përfaqësues si diasporës për Shqipërinë e lirë si një organizëm që luftoi për votën e diasporës dhe u realizua pikërisht për shkak të kërkesës në gjykatë kushtetuese të institucionit që përfaqësoi sot, pa diskutim. Mendoj që diaspora do marri pjesë në votime. Ne paka shumë ishim referuar të dhënave statistikore të shtetit shqiptar, po dhe ato që janë për te shtetit shqiptar, se sa emigrant janë jashtë Shqipërisë. Dhe edhe në komunikimin e përditshme që kemi me ta, ndjesia është që numri i votusve do t'jetë i lartë dhe dakordsojmë në fakt edhe me paraforësit lidhje me kategorizimin që mund të bëhet. E bëjmë po, kategorizimin pak më vonë, të kuptojmë pak peshën në fillim. Po, tek pesha mendoj që ndjesia është që njerëzit do të votojnë, unë pak të në përfaqësoj diasporën e Kanadas, është një lloj diaspore pak elitare krahasuar me diaspora për shembull në shtete të tjera, për shkak të sistemit meritokratik të arjes që është pak i ndryshëm, por pa diskutim që të paktën ndjesia që krijohet këtu është që do të votojë. Ne prandaj doja të ndaj në fakt me publikun disa shqetësime që të paktën ne kemi për te detajeve që Zoti Celibashi tha edhe... I diskutojmë pak edhe procesin pak më vonë, Rado, po më konfirmon që diaspora, ashtu si e njëti edhe për shkak të angazhimit, është e vedishme për peshën reale që ka në realitetin politik në Shqipëri, nëse shfrytëzon maksimalisht gjithë potencialin që ka për të dhënë kontributin e saj në zgjedhje në Shqipëri. Është e vedishme. Absolutisht, unë e parashikoj që do marri pjesë në zgjedhje, madje nuk përjashtohet mundësia mund të marrin pjesë në zgjedhje jo vetëm si votuese pasive, por edhe aktive, në kuptimin pse jo, ku i dihet mundet që të vinë me alternativa. Mund të jenë, po e kuptoj, mund të jenë përfaqësuar në lista kandidatësh. Blendi, çfarë do të shohim tjetër ne nga gjithë ky potencial që ka vota e diasporës, nëse e përkthejmë në operacionin politik që shumë shpejt do të jetë shumë i qartë se si do të adresohet. Si do të adresojnë partitë politike këtë votë? Do me thënë, do të kërkojnë dhe e mendojnë diasporën një gjithë të shpërndarë me këtë peshë reale që ka, po kanë shumë të qartë, do të shkojnë ku për çfarë? Në basë sistemi zgjedhor, partit edhe mënyra se si do i qasën diasporës, nga pikpamja e mobilizimit për te komunikimit masiv edhe tubimeve apo manifestimeve, nga pikpamja e mobilizimit, ato e din shumë mirë, të identifikojnë votusët e diasporës, parasysh se janë listat e votusëve. Në fund fare janë familjar të shqiptarve që jetojnë këtu. Qartë. Ti identifikojnë dhe ta adresojnë, bazuar në një lloj paraseleksionimi politik, specifikisht ata që mendojnë që janë mbështetësit e tyre në bazë qarku. Pra supozojnë partia A kupton që ka nevojë të përforcojë rezultatin në qarkun B, identifikon numrat për katës... Mendojnë që do t'i grupojnë me qarqe. Pa diskutim me qarqe, edhe në vënd banimi, adresat identifikohen, është një logjikë siç punohet në Shqipëri, dhe se cila parti, për të gjithë diskursit për gjithë shëmë për diasporën, nga pikpamja mobilizimi do adresoj ata votus të diasporës që potencialisht do votojnë ato parti në qarqet specifike. Për arsye sepse vota duhet ketë efikasitet. Partit janë racionale dhe strategjike dhe duhet të mobilizojnë vota, sidomos në ato qarqet që ato besojnë që presin një lloj efekti. Sigurisht që është e mirëpritur kudo, por racionalisht do jenë të kujdesshëm të adresojnë me numra specifik, me adres specifike, me mobilizim kapilar në qarqe specifike për të realizuar rezultate specifike. Dhe kjo është pjesa e qasjes së partit. Këto din bëjmë partit tona. Ato që pëtë është armari për para. Jam suar në...